Përshëndetje miq të Odës, kudo që jeni. Mirë se po takohemi përsëri këtu në Odën e Mërgimit, gjithsesi në studion e televizionit Syri Blue, si çdo të njëjtë në Solothurn të Zvicrës. Shpresoj të keni kaluar javë të qetë, të rahatshme, aq sa kemi mund të qëndroni qetë dhe rahat, nga se prap zgjedhje, kësaj radhe zgjedhje në Kosovë, zgjedhje lokale apo komunale. Që nga qeshori i këtij viti e deri tani kemi pasur disa zgjedhje në Shqipëri, në Maqedoni, në Kosovë, në Preshevë apo në Lugin e tjera. Numër shumë i madh i mërgjimtarëve javën e kaluar ishte në vendlindje për të kryer obligimin, detyrimin e tij që të votoj për udhëheqësit komunal apo lokal. E bukura e gjitha këtyre zgjedhjeve, sidomos këtyre të fundit, është se kaluan pa kurfar probleme, pa kurfar incidente, apo me incidente të vogla të cilat nuk ndikuan në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. E ne në Mërgim, këtu në studion e televizionit Syri Blue, në Odën e Mërgimit, vazhdojmë me trajtimin e temave të cilat i kem shkput nga cikli i temave që ja kem kushtuar Mërgimit dhe mërgjimtarit. Kemi analizuar, kemi folur, kemi biseduar me mysafir të ndryshëm për tema të ndryshme, të cilat janë të rëndësishme dhe vendimtare për mërgjimtarin. Tash, sot kemi mbri në një vend, në një temë, e cila dallon shumë nga temat tjera për të cilat kemi biseduar deri tash. Sepse deri më tani kemi biseduar për hallet, për dertet, për vështirësitë, për problemet të cilat ja vështirësojnë jetën mërgjimtarit. Ndërsa sot do të bisedojmë për një temë e cila është e këndshme, është e hareshme, është e bukur për të biseduar, sepse tregon një veprimtari me të cilën merren mërgjimtarët tanë gjatë kohës së lirë që kanë dispozicion. Gjithashtu edhe këtë temë e kem quajtur koha e lirë, apo si e shfrytëzojnë mërgjimtarët tanë kohën e lirë. Kësaj pyetje do të mundohemi që t'i japim përgjigje me mysafirët të cilat i kemi sot të ftuar këtu në studio, dhe do të përgjigjemi në pyetjet çfarë bën mërgjimtarët kur e kishin kohën e lirë, dikur dhe sot. Ku apo me kë rrinin ata, ku e kalonin kohën, me kënd e të tjera. Si dhe pse u organizuan mërgjimtarët tanë në një lloj të tillë të organizimeve të lira. Cilat forma të organizuara ishin më të popularizuara dikur, sa kanë pas dobi apo dëm nga ky shfrytëzim i kohës së lirë mërgjimtarët tanë. Pra, për të gjitha këto, sonte do të bisedojmë me mysafirët tanë, me mysafirët e mi që i kam në studio. Kam nderin që në Odë të kem dy aktivistë të dalluar, zotëri Shefqet Cakollin. Mirë mbrëma, zotëri Shefqet, mirë se ardhët. Mirë mbrëma, mirë. Dhe zotëria Ajet Carvadikun. Mirë mbrëma, zotëria Ajet, mirë se ardhët. Mirë mbrëma, mirë se. Nëse do të më lejonit, kisha pas dëshirë që të thirremi me emër, që të ikim atyre formaliteteve. Nëse jeni dakord dhe ju. Falenderit. Para se të fillojmë bisedën me mysafirët, shikues nderuar, ju preferoj që të ndjekim një pikë muzikore nga grupi Dardania, përfaqësuesit e cilit është edhe Shefqeti sonte këtu. Kthehemi pastaj më vonë me bisedën me mysafirët.
kin, do t'knoj kongi për Dardanin. Dardania e fort siguri, me selin ka vintër turi. Dardania shumë punoj, gjithkun vetën e tregoj. Koncerten festival, gjithkun shmine toj ka marr. Ja ty fjallën kanë mit pa i thonë, përshëndesëm kryetarin ton. Motor dhe pa fjall, puna e shumë që por këtë janë. Dardania si mal me bor, djerë me vojza po valëzojnë. Vojza po valëzojnë, si kur flotrat fluturojnë. Si kur flotrat fluturojnë, vjen të rikon gjesja thojnë. Të rikongës që thojnë, si bilbilat po këndojnë. Si bilbilat po këndojnë. Jeta me gëzim e gjithë moni ka ljofshin. Në këthir, o mos me u korite, besa shumë, o je arzite.
Economikon geni për zdyti Se pak nue joja s'kena qare O veç bomine pak hajgare Gjëto me gëzim, të qëllëtera Kur i dhëllim, në ty mos poshte Bere qëtë zot, jo të dhashte Pas kësaj këngë të bukur të ekzekutuar nga grupi Dardania, i kthehemi temës qendrore të emisionit tonë të sonetëm, i kthehemi odës së mërgimit, për të biseduar pra për temën e sotit e cila shkëputet nga cikli i temave që ja kem kushtuar mërgimit dhe mërgjimtarit. Sonte, si që thamë edhe në fillim, kam dy misafir të nderit, Shefqet Cakollin dhe Ajet Carvadikun. Mirëmbrëma edhe një herë dhe mirë se ardhe dhe faleminderit që jeni në studion tonë. Na tregoni diçka për vetë-vetën, Shefqet. Kush është Shefqeti, kur ka ardhur në Zvicër, e të gjitha ato që mendoni se janë interesante për shikuesin tonë. Faleminderit pari ju përgëzoj për emisionin. Është hera parë e imja që jam në emisionin tuaj. Për të folë për të vetën e kem pak sa vështirë ne që mirëmi me aktivitete, por për i them disa fjalë. Unë ve nga pjesa e Gollakut, sepse na përcaktohemi në bazë krahinave, për ta thjeshtësu. Për ndryshe kam studiu, jam shkollu në Prishtinë, vendbanim janë në Prishtinë, kam studiu fakultetin ekonomik, me kulturë lidhë vetëm shoqëria që kam pas në atë kohë, në kohën e studimeve, shokët gjithë që kanë qenë të kulturës, të këngës, mos t'i ceki me emra. Me pas vinë dyndjet tona, si këtë populli shqiptar, edhe mua më përfshioja vala e mërgimit, dhe unë edhe të tretën për atë parë kanë qenë si student në Zvicër. Prej atëherë nuk jam shkput asnjëherë, do thotë. Po i bjen mbi 30 vite. I bjen mbi 30 vite, që sallallahu më thonë, duke edhe pse ka marrë vesh vetëm për 3 muaj për të vazhduar studimet, por megjithatë i kreva edhe studimet me korrespondencë, edhe nuk e ndërpreva, por nuk e ndërpreva as mërgimin. Tani, si thash, jam mbi 30 vite në Zvicër, kam një familje ngusht, 3 fëmijë, 2 vajza dhe një djalë, të cilët më them diresht se i kam krah djathet shmajte gjithë si do që të quhet, ata i kam pa krasit më të mëdhaj. Këtu, përsa kam marrë do thotë Zvicër, fillim gjithë kemi qenë pas politikës, sepse e ka kërku nevoja e kohës, duke përfshi ato etapat e vështira të popullit shqiptar, por krahas kësaj unë jam përqendruar kryesisht për kulturë. Ta zhvillojmë traditën dhe kulturën në rrethin ku veprojmë. Tani, duke marrë... Jeni kryetar apo udhëheqës si... Tani për momentin jam kryetar, do thotë i shoqërisë kulturartistike Dardania,
e cila është meseli në venditur dhe në kuadrën tonë ka, dhe më thonë, popullat ose ka antarë të gjitha trojeve tona. Do të flasim ma vonë pak edhe për këtë. Sigurisht që ja vlen kjo sepse është një Shqipëri e madhe. Ashtu, falenderit. Një pyetje jetë, kush është ajet Cërvodiku? Edhe pse nga mbi emri ju një gjithë. Ore, falenderit për ftesën që më dërguat, është kënaqësi të jem në emision e juaj. Unë jam ajet Cërvodiku, si sa thatë ju, vi nga Drenausi i Zhlogovsi, për një si Krajinës, si territori Drenicës, i lindur në fshatën Poklek, shkollën fillore 4 vjetë kam kryer në fshat, kurse shkollën 4 vjetë tjera dhe gjimnazën në Drenas, i Zhlogovs. Vi për një familje të pasur kulturore, që dhe është mirë mestër gjëse agjallore gjithë me muzikë. Unë nuk pata fatën të vazhdoj shkollimin më tutje, takuan e gjenerata që u doft në marrë rrugën e Mergimit, që shumë tjerë, dhe ime që të njëtën ka marrë këtë në Zvicër. Në kohën, nëse flasëm për kohën para lufte, sa kam nejtë në Zvicër, kohën e lirë gjithësirë që këna kushtu gjithmonë që të ndihmojmë vendin tonë, që ka qenë në okupim. Këtë kohën, do më thonë, vëstëm për këtë temë. Krahasht kësajna, edhe aktivitet kulturore si këna nalë, si kom nalë asë në Sëri, sa kom jetu, asë sot të nëben, asë njëherë. Edhe sot jeni kryetari shoqërisë kulturore artistike? Sot tash për momentin unë jam kryetari shoqatës bashkimi në Bern. Pa. Po kem një rreth bëjë këtë gjonë, që na rrethojnë, na përkrahën, na ndihmojnë, kështu që kënaqësia më e madhe që kem njerëz që na motivojnë dhe na përkrahen. Okej, do të flasëm edhe për të. Mbi 30 vite në Zvicër, Shevqet. Po supozoj se nuk ka qenë lehtë. Absolut. Të mos themi gjatë shkollimit mesëm, po sidomos gjatë studimeve. A keni menduar ndonjëherë se do ta kaloni jetën në Mërgim? Pas gjithë ati aftësimi, pas gjithë ati shkollimi, si kuadër, ti lesh gjitha dhe të vish në Zvicër, ose në Mërgim, po themi, nuk ka qenë lehtë. A ke menduar ndonjëherë se do ta kalosh jetën këtu? Asnjëherë. Nësi thashtë edhe në fillim, se ka që do të thonë vitet 83 ku ka marrë për herë të parë, ka marrë për të shkolluar, sepse kushtet nuk kanë qenë edhe qatë volishme për të shkolluar. Kam qenë një fëmijë, një të varfëri, një familje e varfër, edhe arsye ime ka qenë që të vazhdoj shkollimin, sepse vi nga një fshat, të më thonë, i Marsis Gollakut, edhe nuk e kam menduar që do të besi 35 vite, do të krijoj familje këtu, do të kem në punë kryesisht me shtetas të tjerë, dhe është fatkeq që fakultetin që mbarova, do të thonë fakultetin ekonomik, asnjë ditë nuk kam punu me atë profesion që e kam. Këtë desha dhe të pyes, sidomos për... Është një kontroversë i madh i jetës, sepse jeta të rropat në për valë ndryshme, dhe unë kështu nuk e kisha menduar. Gabimin që e kam bërë, që sot mund ta gjykoj veten, është pse nuk jam shkollu këtu për të vazhduar, do të thotë magjistraturën ose diçka të tillë, por kushtet nuk të kanë leju, sepse ke pas familje për të mbajtur atje poshtë, kem pas familjen e ngushtë, familjen e gjerë, kështu që nuk e kam menduar një gjë të tillë. Asnjëherë. E vështirë shumë. Po ja, u bën 30 e ca vite, ne ende qëndrojmë këtu, edhe pse edhe sot asaj dite me mban shpresa se do kthehem një ditë për të jetuar. Dhe që është shumë interesant, po jam personalisht jam shumë i lidhur me vendlindjen, shkoj shumë shpesh. Në vetë minimum, nëse shkoj 5 herë në vetë, mu nuk më duket që
që jam ai që jam. Se frymëzohem nga ajo balë, nga ato therrat e mia që janë në fshat atje, nga ato fushat, malet, për gjithçka normale. Kështu që ajo është brenga jonë që të kthehemi një ditë, besoj që është të gjithë, jo vetëm të unë. A jetë a ke mendu ndonjëherë si i ri ose në gjimnaz, ose a ke mendu se do ta kalosh jetën në Mërgim? Tham drejtën asën e jo. Kur para foli shefqeti që tha asën e kur një jetë nuk e kam mendu, gjithmonë e kam mendu shkollimin edhe e kam paramshiku jetën me bate ku kam lindë. Po ja që fate dhe ishte që nuk o boja që mendum edhe jem sot ku jem. Po gjithmonë prapë tham edhe pse jemi shliru, jemi shtetë, unë jetoj me mall. Jam tepër e lidhur me vendlindje. Ndoshta është edhe kjo ajo që na shtyn neve që mirë me këto aktivitete. Vetëm ai lidhje me vendlindjen. Dhe unë shkoj si shpesh në vendlindje, nuk muj më kthy pa vizitu thuje gjithë Kosovën. Ana kanë po edhe vise tjera, jo vetëm Kosovën. Po me shpresë prapë se sta shefqeta më kthy një ditë. Bile mos më shumë më herët kur të pensionohem, ndoshta disërin ta kalojm ato ku kemi lindë. Sigurisht. Mirë, t'i kthehemi asaj temës tonë për çka jemi sonte këtu. Koha e lirë. Sa ka mërgjimtari kohë të lirë në Zvicër? Me thënë të drejtën, Zvicra është jashtëzakonisht me kohë shumë e kufizuar. Duke përfshi oraret që i kanë të sakta, punën që i kanë ndoshta pak të sërgjatur. Masa ne shqiptarët jemi të lidhur edhe pas familjeve, pas farefisit që duhet të vizitojmë, duhet. Do thotë koha është e kufizuar, saqë unë çuditem ndonjëherë ka he marrëm gjithë atë kohë që të miremi edhe me aktivitete të lira, aktivitete tjera, sepse ka njerëz që i këshyrin punë të veta, do thotë në atë kuptimin punë të veta, nuk zgjerohen, nuk dalen në opinion, shkojnë punë, kthehen në shtëpi dhe ajo është. Unë nuk kam qenë asnjëherë, edhe pse s'kam qenë në Zvicër, edhe para se me qenë në Zvicër kam qenë i gjallë, kam qenë i lëvizshëm, kam pas dëshirë që t'jem aktiv, edhe mu më ka lidh fati që në Mërgim më njëherë posa i kom vrejt njerëzit çka kërkojnë, do thonë që kam vrejt që i duhet popullit tonë, ka qenë pikërisht kultura. Sepse edhe Zvicranët neve na merrshin në një pikpamje tjetër, nuk na njefshin edhe aq, po na njefshin si punëtor ose gastarbeiter si i qunin atëherë, po nuk na njefin në aspektin kulturor, nuk na njefin çfarë kulture kemi. Kështu që unë personalisht kam gjetë hapësirë që pos asaj që kam trashëgu nga shoqëria e mahershme si student që kam pas shok të zhanreve ndryshme të muzikës edhe shoqërisë Cervadiku, ne kem pas në grupë në atë kohë, shoqëni, edhe Shkurte, Fezën edhe shumë këngëtarë të tjerë që dalshim te Fontana, sigurisht e din ku a Fontana te Konviktet, edhe aty dishëm mbrëmje me këndu, me bashkëbisedu. Do thonë, atë frymë kam sjellun Mërgim. Edhe provoj që kohën e lirë me shfrytëzu maksimalisht, atë frymë, thash, me ju sjell edhe gjeneratave të reja. Do të pyes edhe a jetin, po më duket se ti je ma... Si e kanë kalu mërgjimtarët tanë kohën e lirë para luftës, ose viteve të 90-ta, kur kanë qenë gjonat kufizume aktivitetet. Ashtu është. Është shumë interesant, pyetja është interesant edhe për ta shqyrtuar, sepse vitet e 80-ta dihet, domethënë deri para vitet e 80 ka qenë një lulëzim i shoqërive nëpër Kosovë dhe nëpër trojet tona. Mirë po, pas të nishës, ose pas demonstratave fillon një lloj represioni edhe në kulturë, edhe kjo bartë edhe në Mërgim. Tash, unë po lidhem direkt për Mërgim se atje e dim gjithë si ka shku. Tash këtu mërgjimtarët që kanë ardhur, ose gastarbeiter si kanë quajtur në atë kohë, kanë ardhur
punë krahë, do të thonë kanë qenë edhe vetëm. Po, kanë qenë kryesisht punë krahë që nuk je marrë me aktivitete tjera, sepse edhe nuk kanë pas edhe kohë, i kanë pas familjet e veta me ushqy. Mirë po, aty këtu ka pas edhe njerëz që megjithatë edhe ato msheftas me marrë një qyteli me veti, sepse gjatë rrugës, më kujtohet vetë e kam përjetu një gjë të tillë, u dofke me mshef qytelin ose veglin instrumentale, sepse më ta gjej dikon rrugës nëpër ish Jugosllavi ose atëherë nëpër Serbi, më thonë të marrëshin pyetje, më ishin edhe më të kthye, më të matletu. Kështu që atëherë ka qenë jashtëzakonisht vështirësi, edhe ke mujt me njeh njerëzit në gishta, si them te na, kush ka guxu me dal para publikut. Mu më kujtohet, më thonë vitet e 80-at, atëherë kur ke marrë, ka qenë një shpend, shaqqa që ka guxu me dal para masës, para aktiviteteve që bëjshim zakonisht për ditë flamurit. Edhe në atë kohë ne të bëjshim edhe nëpër banesa, ku më kujtohet si sot, po e ceki ishte shumë interesant, aty ku rrim në një dhomë 4x4, më them, ne nuk më ishim me pa vetën pe tymit edhe prej muhabetit, ju zhvilloj aty edhe kënga që ishim të interesu me një dikan, qoftë shpen shaqën, ka pas edhe disa të tjerë, nuk du tash me i cek të gjithë, po të thotë, ka qenë jashtëzakonisht e kufizume, edhe aty ku kemi dëgju që është dikon një njeri që këndon, na pak shpirtin, na relakson, na kemi shku me kilometra, me vizitu, të thotë, sepse nuk ka pas si sot që ka lokale, që ka salla në dispozicion, nuk ka pas, absolut, nuk ka pas. Kanë qenë konzulatat e ish Jugosllavisë, më kujtohet atëherë, disa klube ka qenë, për shembull, si klubi përparimi që ka qenë në kuadër të ambasadës të ish Jugosllavisë. Gjersa u shkput, do thonë, unë kam qenë edhe pjesëtar atë kur është shkput, ka pas edhe telashe, në të kuptimin rregullat tyne, jo guxoni, po do më thonë kryesisht aty kanë gravitu shqiptarët, edhe tek pas as shkputje ne kemi qenë pak më të lirë me këndu ose me bo diçka, sepse s'ke guxu as me kënu bash që është duhet. Ai që ka mënu më kthy ndonjëherë, ai s'ka guxu. Kurse shpende ka pas një rast të tjetër që ai ka guxu sepse ai ka qenë emigrant ma herët. A jetë si e kalon a jeti kohën e lirë? Nëse më lejohet të filloj pak nga femëria, që është ashtë në vipin një familje me një tradit pasër kulturore folklorike. Unë kam qenë aktivist në shoqërinë kulturistike Shot e Galica, bashkë me vllavën Ahmetin, me djemë të Odës, i Lazën dhe Idrizin, edhe shaqen më tash është një njofën në gjitha viset tona. Ku kisha ndërë në knasin të isha gjithmonë i pari se isha maj vogli. Kam qenë maj riv, edhe me trup maj vogli, po dhe maj riv. Me të vërtet ato vite nuk harrohen korë, ja fate dhe ishte u duh me migru dhe u ndave pesë e shoqërie, normal me dhimbjet madhe, po edhe pse kalova në Zvicër, unë aktivitete nuk e kom nalë korë. Vetëm se ma shumë u ka shtu, vullneti, dëshira për kulturë edhe tradit që ta rrujmë dhe ta kultivojmë që mos të hupëm. Të rrujmë kulturën, të integrohme sa ma shumë këtu ku jetojmë, po asimilimit të thëjmë stop, në anë. Ajo është cili i jam personal që mundohen atë të bojnë me rini. Unë jam gjithmonë i fokusu ma shumë të rinia. Kurse në kohën e luftës, si botë pyetje më herët, edhe në ashtu, në përbanesa, kemi këndu, ka qenë në klube përparime, në qëre atë kemi pas takime, u takojshme me shoqëni, këndajshëm. Kështu që seminal dhe më thonë asë njëherë. Edhe pse kemi pas me të vërtet shumë angazhime, si në familje, si në punë përditshme, obligime për familje atje ndihmu, po prapë kemi gjetë ku për kulturë. Nuk e kemi ndalë. Edhe nuk e ndalim, nuk besoj sot jem shëndash, nuk do të ndalim. Po flasim gjithmonë para 25 viteve. Nuk ishte si sot, nuk ishim televizione, nuk ishim kanale televizive, radio, gazeta, internet. A ishte kjo formimi i shoqërive të këtilla
edhe një qëllim që të ofrohen njerëzit, që të njihen, që të komunikojnë me zveti, të njihen nga viset e ndryshme, që secili të tregon diçka për ngjarjet ndodhita atje. A ishte kjo një mundësi edhe që shoqatat kulturo-artistike apo klubet e atëhershme i ofronin mërgjimtarët? Po, patjetër, do të thotë pas viteve 90-ta, do të thonë fillon represioni edhe më jashtëm i pushtetit serboslav. Kështu që pas viteve 90-ta u bën një shpërngulje masive, më të them, edhe aty erdhen natyrisht edhe kuadrat ndryshme të kulturës. Do thotë erdhen më shumë njerëz që binin vegla, erdhen njerëz të koreograf, profileve të ndryshme të kulturës, se me që ne po bisedojmë për kulturë, sepse krahas kësaj ka qenë politika prioritet. Edhe, do më thonë, vitet e 90-ta e kryun momentin që të kryohen edhe shoqëritë kulturore në diasporë. Për shembull, 94-ën kemi fillu ne, po ka fillu 93-ën ka fillu edhe një agroni, për shembull, agron Bajrami, shkolla vazhdimit shqipe agronit, cilin e kem ftu në emision, po për shkaqe shëndetësore nuk kam mund vi, dhe shfrytëzoj nga rasti ta përshëndesim shumë. Sigurisht e përshëndesim edhe na, sepse është me vërtet një bashkëpunëtor shumë i këndshëm, i zellshëm. Kështu që këtu me sa unë kuptoj, sepse ka pas iniciativa edhe anëve tjera, në Lozan për shembull, i leret që mund ta them atë pjesën franceze, ka pas ndoshta edhe vende, po mund këtu janë ato celulat e para që fillun të grumbullohen njerëzit në kuadrat të shoqërive pak më të gjana, që natyrisht si tha dhe kolegu, do thotë që qëllimi ishte që të grumbullojnë njerëzit, mos t'i lëmë rrugëve, ai ka qenë është qëllimi kryesor, po natyrisht edhe për ta prezantuar kulturën tonë para zvicranëve. Ai ishte edhe një qëllim, një ndër qëllimit tjera pos asaj asimilimit, për mos me harru gjuhën, të ecëm të flasim shqip, domethënë që është ajo motoja e shoqënive tona. Nuk është lehtë që pas 10 orë pune, zakonisht themi punë të vështira, punë fizike, mërgjimtarit gjejnë kohë dhe të shkoj në një shoqëri apo në një organizim tjetër, qoftë politik, qoftë kulturor, qoftë klubet që i kem pas përpara. Ku e gjen atë energji njeriu? Çka e shtyn njeriu që të shkojë në një shoqat edhe përkundër asaj lodhje që e ka? Po, vullneti dhe dëshira gjitha këto i bën, sidomos dëshira ndaj dhëvit. Njeri kur dën, sikur me muzikën e që mirëm, sikur ata me informatikë, sikur ata me futboll, pa marrë parasysh që në lami e gjan atë kohën vetë patjetër. Se një punë që e dën edhe e gjan. Po është më rëndësi dhe përkrahja familjes. Unë personalisht kam përkrahje shumë nga familja, bashkëshortja dhe fëmijët. Mos me pas përkrahjen e tyre, ndoshta nuk kisha mujt me bëj gjithë këtë punë që bëj sot. Edhe me gjithë të vështirësi për dëshme që kemi për familje, prap gjaj kohë për gjithë. Ne çdo të premte e kemi në shkollë, e falenderojmë edhe ndoshta publikisht e komunës së Mundëgjenit që na jep sallën gratis. Çdo herë, çdo të premte kemi ushtrime me fëmijë, kurse edhe me të rritë dhe kemi një lloj ode të improvizune, ku ushtrojmë ato që vinë njerëz ndryshëm për me mësu me ra qiftelis, apo sharkis, apo vegla tjera. Kështu që ata që dëshirojnë, ata dhe vinë. Ne kemi në grupën tonë antarë dhe për Jolteni që vinë. Më thonë nuk është, kemi për Friburgit, më vullneti nuk ndalën. Edhe aja i shtyn, dhe më thonë gjithmonë tash të thmija, se ma shumë tash për kujshtoh me thmive, se për para gjithmonë jemi këtë angazhum që është të ndihmojnë vendin. Paka shumë e kemi paslot gjithë familjet ma anash. Se ko... Dhe me thonë keni mirë kuptim të plot prej... Sepse nuk është lehtë për shembull një kohë të lirë, një ditë të lirë,
të largohesh prej familjes, të largohesh prej fëmijëve, që ti përkushtohesh një pasioni ose një aktiviteti. Është vështirë, po edhe familja kupton qëllimin, domethënë, temën personale ose gjithë atyne edhe të kolegëve që mirën me këto gjëra, se nuk është lehtë, prapë nuk është lehtë në Mergim më mirë me këto punë, po prapë thamë kur kish vullnet të dëshirë gjithmonë edhe kohë gjanë. Aja çka ndihmon më shumë se të shtyjnë këtë drejtim është normal rrethej. Nëse ke rrethën e mirë që të përkrahen, motivojnë, atëherë është një kënaqësi edhe për vetveten, edhe për gjithë ata që mirën me këtë lamikun e mirëme. Njëjta pyetje, nuk është lehtë që pas një pune aq të rëndë, gjej njeriu kohë, gjej edhe përkrahje, si tha jeti, edhe nga familja, sepse pa një përkrahje ose fundit pa një mirë kuptim, sigurisht se nuk do të kishte edhe rezultatet që i keni. Absolut. Është më së vërtetë edhe si tha dhe jeti, do thotë nëse nuk ki spari përkrahje pri familjes, domethënë e ke vështirë. Sepse dhe baza materiale ta imponon, shumë gjëra të imponon. Nëse i ki punën me ndrime, ose nëse e ke punën largë, ose që dush me udhëtu, thonë të kufizohet hapësira, natyrisht. Mi po, unë për veti i kam gjithë herë kam gjetë kohë, dhe e kam marrë dhe me zërë kohë nga një herë, sepse dush edhe me rreziku, për të arritë qëllimin, dush me thonë familje që sot nuk e keni babin me veti, shkoni ju me agjallarë, se me farfese, me daj, se babi ka punë tjera. Mi po, duke i kalit edhe fëmijët që nga lindja, dhe thot, ata e kanë kuptu që babi nuk tërhiqet nga ky aktivitet, edhe kështu që janë kyç e tërë familja. Kështu që unë nuk kam problem në drejtim, absolut, edhe kam përkraje në kuptimin edhe moral, edhe përkraje intelektuale, edhe mbështetje me ideje me sene, më thonë, mund të cej kullirisht, se shembull vajza ime që është rritë në skenë, s'paku me mu, ajo tani ka 23 vjetë, 24 apo i bën Dardania, ajo rritë në skenë, mi për tash udhëheq me valla, udhëheq me ide, udhëheq me gjitha, dhe është një gjenerat që e ka marrë paka shumë dorë, unë jem liru nga disa aspekte, po u jem krenar nga ajo që gjenerata po e merë nga dalë vetën dhe po vazhdon ata që ne kemë pru deri këtu. Edhe pse nuk do t'i lajmë, do thot, deri sa të kemë frymë, nuk do t'i lajmë, sepse them njerëz të tillë që mirën me kulturë janë paksa të veçantë, sepse gjeneratat e sodit e kanë prioritet interesin, ndoshta financiare, kohën e lire, kurse ne kemi një interes tjetër, ne kemi interesin kombëtar. Pasha aty deshta të pyes, sot secili po mduket i kushtohet vetës. Më shumë të gjithë çka bën për vete, ndërsa ne pak më vjetër që jemi nuk e kemi pas prioritet veten sa rrethin apo vendlindjen apo kombin përgjithësisht. Ajo është e mira e jonë. Ndani mendimin tim. Po, patjetër. Ajo është edhe përparësia jonë, sepse ne me atë frymë të vendindjes, ne kemi ardhur dhe kemi met ashtu. Ne nuk kemi ndryshu. Ka ndryshu shokët e tonë, ka ndryshu, zonë i takoj, shumë shokë që kemi qenë. Deshta të pyes edhe mu këtu, nga gjithë këta njerëz që njihni këtu, që keni taku, qoftë vendas, qoftë trojeve tjera, a mendoni se shumica për tyre ose një pjesë dërmuese e harxojnë kohën e nuk merren me aktivitete tilla, mendimi i lirë sepse nuk do ta gjykojmë askënd. A mendoni se mjafton angazhimi i mërgjimtarëve apo është dashur të bëhet më shumë? Ja, nuk mjafton. Edhe ka kapacitet diaspora me bë edhe më shumë, edhe ka njerëz zgjut diaspor, po që nuk janë kyç. Unë për shembull, po e marr në shembull profesorin e nderuar që ka qenë një ndër koreografët e parë të Kosovës, Xhemeli Berisha, po e them emrin, një kohë gjatë nuk është një gjallë që është dikon. Ta shkove të fundit është aktivizu. A din çfarë kvalitete dhe çfarë inteligjencë ka të vallës të kulturës
sepse ai ka bë vallën shot në ansamblin kombëtar dhe domethënë është mëkat mos më shfrytzu maksimalisht njerëzit e tillë që është ai kuadër, sepse ne gjithë nuk jemi kuadër, ne jemi të vullnetit mirë. Shembull, ajeti nuk kemi kryer ndonjë shkollë ekstra për koreografi ose për kulturë ose për muzikë ose diçka. Jemi prej vullnetit mirë. Po e kam vrejt një dallim, sepse këtu hyn edhe çështja e interesit më vonë. Për shembull, ai thotë që e konsideroj veten se unë jam profesionist, unë nuk lëvizi pa lek, mund të them. Kështu që edhe kjo është një pyetje që do t'ja kisha shtruar. A do ta bëni të njëjtën gjë ose a do ta bësh të njëjtën gjë për interese personale dhe për interese materiale, nga kjo që e bën sot? Dhe mund ndoshta të them kundërshtan. Tash ka dalë të media sociale, në po folë për Facebook-un pak a shumë, tash po e shohin videotin që zime tash. Për neve është kjo një punë shumë e lehtësim për neve. Shumë njerëz shkruajnë ato sa kushton kurse morë me mësu fëmijë apo sa do të më pagu për ata. Kur ju thamun se çdo gjë gratis e baj. Unë s'marr rrugë, as të s'kemë pagu kur gjë, vetëm sjell fëmijën ose hajde ju vet dhe mësoni. Ata mesin të shtangum, se është e mundur kjo. Gjitha këto i bavullneti. Derisa me të kënaqë se për mane vajzën, edhe në vajzat e mia i kam e ditës parë themelimit të shoqatës, i kam 3 vajzat i kam me mu bashkë në skenë, që nuk ndahen korë. Edhe shkollën shqype që kemi paralel atë në komunë ku jetojnë, po edhe në shoqatë, grupë muzikës i kam bashkë, kështu që kemi punën shumë atletë, se me vajza. Vjen e pramtja, dim që s'kem termina, vjen e pramtja, i kemi ushtrimet edhe ecëm. Dhe me thonë, mund të themi se nuk është ajo ana materiale që ju ka detyru ose ju ka shty që ju ta bëni këtë punë dhe të arrini këto rezultate. Për kontraze, ma shumë shpenzojmë. Për kontraze, ma shumë shpenzojmë. Me përfitu ashtu kështu jo, po veç që shpenzojmë. Po, shpenzojmë. Shpenzon kohë, shpenzon kohën, shpenzon mjetet. Edhe mjetet, sepse për me shku dikon, dush me pas makinën, dush me qitë benzinë, dush me ushqyje, dush. Dhe thot, po këto nuk i kisha cek, sepse dikush i cek. A i për shama kur e thiri dikon, a i thët, që kam paguni mu? Atërë, unë i thëmë edhe qka, po vje keq, na e drejt zgabumje, sepse na nuk pagujmë gjë. Na këtë punë e kemë bëjmë që 20 sa vite, dhe me thonë, bazë vullnetare, dhe këtu, vetëm aj që është spari kombëtar, edhe në bazë vullnetare, me dhanë kontributin për gjeneratat tashme, mos më asimilu me ju lanë një histori, një shajt që janë shqiptarë, na qatë qëllim e kemë. Nuk e kemë qëllimin e finansës, nuk e qëllimi lekut, se thojnë të na. Kështu që, po thëmë, me gjithat, po thëmë, egzistojnë në Zvicrë, si të mos në Zvicra dalohet, sepse ka gjitha shtetet përndimore, ka shoqata, shoqërie, njerëz, po Zvicra dalohet pak. Unë mund të thëmë kështu mendimi jam është, sepse është edhe ma ngjeshën, edhe ka shoqata ma shumë, ndoshta se shtetet tjera, për shembull që janë me numër shumë ma shumë, po Zvicra është natyrisht edhe shtetit, duke i falendëruar edhe shtetit veçantë që i ka ofru kushtet komunitetit tonë, ne ka dhënë mundësi me zhvillu aktivitetin qoftë në për shkolla, qoftë në për lokale ndryshme, sikur të na për shembull shteti na ka ofru një vend që 15 vite gati e ma shumë, jemi në një vend që s'kemi në Ruma, dhe më thonë ajo është një subvencion. Do të kemi bashkë një pyetje rreth kësaj, po qëndrojmë edhe pak të koha e lirë. Thamë në fillim se nuk kem drejt ta gjykojmë asken, po pse hezitojnë mërgjimtarët tanë, po flasim gjithmonë moshatarët tanë, pse kanë hezitu të bashkangjiten këtyre shoqatave, këtyre shoqërive, këtyre... Unë mendoj nga këndi vështrimi im, unë mendoj se tash i ka rrok një interes tjetër, ata njerëz, ata që jenë marë bilem vjekesh për disave që i njofë që janë kuadra të këngës, janë të veglave instrumentale. E i ka rrok një breng tjetër
natyrisht është hyrë në biznes edhe nuk don me u shkput nga biznesi, nga jeta vet private, edhe ajo neglizhenca që ata nuk kyçen në shoqëri, sepse i doket humbje kohe. Unë shpesh disa kom pas rast, përbes kom pas rast me njerëz të tillë me pëzu, pse më zotëri nuk vjen ti je kapacitet, unë e di, kom njoftë edhe më herët më përpara, po edhe di kapacitetin një talent. Po, je talent për gjithçka. Ja, unë s'kam kohë, unë i kam do të më këshirë fëmijë, do të thonë prap lidhemi për familje, lidhemi për biznesit, lidhemi për interesit. Ajo është ajo kryesorja. Nuk besoj që jo diçka, sepse ati që i flan shpirt, kënga, ose vegla, se ai nuk e lën let, po tash ka ndryshuar gjërat. Tash, nëse nuk po e zgjati shumë, po e lidhi me vendlindjen. Edhe ai jeti sigurisht e ka vrejt këtë fenomen. Ata për neve thojnë, ju peruni traditën, ne kem humb. Jo, është pas ashtu, po me që thatë, na po e rujmë, është fakt që po rujmë në të mundësit tona, që është po mujmë me rujtë duke punuar... Natyrisht se kemë edhe kushte pak. Po, thënë, është ma të mira. është mas e vërtet që kushtet i kemë, po... Edhe vullneti nuk na mungon. Edhe vullneti nuk na mungon. Dhe tash, këtë bëhet edhe kushtet e vullnetit, edhe vullneti, natyrisht se edhe suksesi nuk mungon. Më mendoj se ata njerëz që rrethojnë shoqërinë e tyre që unë tham gjithmonë dardanët, ata do të me të vërtet krenar, kanë ofër, edhe njerëz që punojnë, sidomos shafqetën. Edhe ne këtu ku jetojmë kemi edhe shkollën, gjuhë shqipe, e kemi edhe shoqatën. Më thonë, një komunë shumë e vogël me 2 institucione shqip, nuk është punë e vogël. Po a jep kënaqur me angazhimin e njerëzve, me të vërtet tham jo. Edhe në një shumë njerëz që din të këndojnë, din të binë vegla, po hezitojnë marë. Pra, mendoj që ata individ nuk e kanë ndoshta tradit. Ndoshta unë mendim jam i gabum, po mendoj se një njerëz që ka tradit. Ose merren me aktivitete tjera. Domethënë, nuk mund me ju nda asaj. Unë tham që është ngaja, se ka shumë që ja kanë kohë të lirë kanë. Unë tham gjithmonë kohë çdo kush ka. Çdo individ ka kohë për diçka. Po është vështirë me gjetë një formulë pse nuk angazhohen. Është vështirë. Ato ndoshta na një profesor që mirret këtë lami diçka mund me dhonë ndoshta një vlerësim më ndryshe, po është vështirë. Do të thonë vullneti është ajo që i shtyn njerëzit të merren me atë që... Po ata individ që punojnë pa përfitime, ata do të me pas vullnet. Se në qofse ti përfiton, atër edhe kur s'ki vullnet edhe me zërë, qofse vepi punë e lodhën e teshen, s'ban pa shku se pare hup. Edhe ndoshta ata e kanë qatë me dem ku e di. Po mundohen edhe njëherë ta sqarojnë pak ma shumë kohën e lirë. Me çka janë marrë mërgjimtarët tonë përpara, përveç kësaj anës kulturore, zakonisht me çka? Është gjithmonë mendimi i lirë, është gjithmonë që ndoshta tham parzet ka mund të ndikoj edhe që shumë njerëz të mos ofrohen ka kultura, po kanë lyp forma tjera të organizimit. E dini çka po du me... Po të kuptoj. Nëse unë i referohem prej ati viti kur ka marrë në Zvicër, dhe më thonë, edhe unë qështë e kum pa në atë kohë, se thash në fillim ka qenë njerëz krahët punës. Kryesisht kanë qenë pakarë, pashkollume dhe aqë njerëzit në atë kohë. Edhe ka qenë komunikimi ndoshta edhe pak më i vështirë me ta. Ata e kanë pas një jetë të kufizuar, punë, banes. Nuk kanë ditë me tutje. Kanë zi vetë, sepse në fillim kanë arë pa familje, dhe më thonë, pa gratë, pa nëna tona, pa... Edhe kështë që ata jenë të tëru me qenë vetë kuzhinjerë, vetë me fshi, vetë me... Kështë që jenë kanë të jetë kufizuar. Po me gjithat jenë grumbullu në për banesa, kush konën e ka di që ekziston dikun në për banesa, kanë qenë edhe disa qendra të firmave ndryshme ku
ku kanë banu njerëzit. Kolektive. Kolektive ku kanë qenë. Aty ka qenë aktiviteti pak më gjallë, krahas, për më shembull një banesë private. Aty janë ngërmullu bashkëdhetar ndryshëm ose fshatar, natyrisht se ka pas edhe viseve të tjera, edhe aty mund kujtohet më shumë luajshin letra, shah. Do të thonë rrallë dikush që mu i ke rrike me pru dikon me knuna i kongë ose diçka, po kryesisht atë po them nga përvoja ime, sepse unë po flas për atë kondit që e kam përjetu unë. Po, se ndoshta ka pas. Atë dhe dëshirojmë. Po, ndoshta ka pas dikon që është zhvillu vërtet aktivitet. Po unë e kam përjetu këta. Ma shumë kanë lujt, domethënë letra, shah, për me kalu kohën e lirë, kanë hec, kanë shëtit, në për shok. Diskutime pastaj për diskutime për politikë, për vendlindje, për natyrisht atëherë ka qenë tema kryesore preokupimi i okupimit, ka qenë natyrisht ka pas edhe ato pjesët negative që na nuk imi guxuar dhe fort me fol në për ato oda i mani mend të gjithë dhe jo sigurisht, ka qenë muhabet i tillë, ama shumë për kulturë nuk është bë në ato vite. Ka mendimin se më shumë është folë për politikë. Po. Me thonën, sepse ka qenë aktuale në atë kohë, dhe njerëzit ndoshta ka pas pak vullnet që të merren me besa, më është dashtë hulumtoj pak për emisionin, ka pas njerëz që edhe janë ofendu në atë aspektin që shka po të intereson ty kjo kur ne jemi në këtë gjendje politike, ose kanë ndëgju për këso raste, ose a mendoni se kanë qenë arsye pse njerëzit jenë marrë ma pak me kulturë, po mendoj? Po, mendimi jam është se këtë aja që nuk kanë mujtë më mirë me kulturë, ka qenë këtë situata që shka qenë poshtë, qenë vendlindje, edhe aja dhe më nuk kalon hapsin të njerëzit që me mendu ka kulturë asë shumë, do shta. Që preokupimi ka qenë jashtëzakonisht e madh se çdo kush kemi pas familje, ne kemi pas tafim, ma shkurt shteti jonë, vllazët tonë, gjithë atje. Edhe është aja, mendoj që nuk i kanë dhënë shumë rëndësi, po prap gjithë aty në tema që dëgjeshën atë kohë, bisedeshëm për hallet e vujt ato, prap e gjanë në mënyrë dhe bëjshëm ka pak muzikë sa për më relaksu vetën prap se jeta vazhdan, përkundër asaj që ka ndodhur. Unë jam më i ri këtu në Mergim, tash i parafol se nuk kom po diçka tjetër përveç temës politike para luftës, kemi bo muzikë ato këtu, po gjithmonë në thamë para luftës ka qenë kultura jashtë temës, shkaku i setatës. Me shtu diçka, jo? Jo, do thotë, se tash do të me dalu, në kësha shtu edhe pak, do të me dalu për shembull momentin, si thamë, ajo faza para luftës, kur kanë qenë pa familjarë, tani vjen faza luftës edhe pas luftës. Për fazën e para luftës, pak a shumë i shtjellum, tash është interesant faza e luftës. Unë do të kisha shtu pak të faza e luftës, sidomos kjo fundi, që përjetuam, dhe më thonë, luftat, 3 luftat Kosovë, në Maqedoni dhe në Lugin. Tash, na si grup, edhe pse ishim themelu para 94-ën, na në fakt nuk e kemi ndiprej. Edhe pse ka qenë situatë jashtëzakonisht e rëndë, ne kemi organizu koncerte, po normal duke i përshtat tematikës. I kemi kushtu atë mjeshtarët, kemi bo skeqe ndryshme për të motivu njerëzit me ndihmu në ato situata ndryshme, do thotë, sepse jemi bazu pak a shumë një fjalë që thëtë, një fjalë popullore që thëtë, vaj burët është kënga. Sepse edhe në ato momente, dhe më thonë, nuk i kemi shkput total, sepse ka qenë një fazë 98-ën edhe 99-ën, që ka qenë vërtet shumë vështirë për secilin prej nesh që kemi qenë ka, e kemi pas familjar poshtë, ne nuk e kemi shkput jo në atë kuptimin kënga këtu, këngë ritmike ose diçka, po ju kemi përshtat temës edhe ngjarjeve që janë zhvillu, domethënë gjatë
pas luftës më dihet, pas luftës në ndoshta mund të flasim më vonë, është këtë një situatë tjetër, njerëzit u lirun, njerëzit fillun mu aktivizu, mu ngjallu edhe më shumë aktiviteti kulturor, kështu që sot besoj që Sot ja ku kemi televizion në gjuhën shqipe në sigurisht mes Zvicrës, si është televizioni jonë. që është një pasqyrë për këtë mërgjimtarët. Drejtore më afër vendlindjes. Urna? Një drejtore më afër vendlindjes, televizioni juaj. E bëjmë edhe një pauzë shkurtër, dëgjojmë edhe një pikë muzikore, kësaj radhe nga shoqëria Bashkimi, që na ka sjellën Ajeti. Ta ndëgjojmë dhe pastaj vazhdojmë bisedën mas këngës.
pas kësaj këngë të bukur të ekzekutuar nga anëtarët e grupit ose shoqërisë kulturo-artistike, shoqëria Bashkimi, kthehemi prap bisedës me mysafirët tanë të nderuar, me Shefqet Cakollin dhe me Ajet Carvadikun. Kthehemi pak punës konkrete të shoqërive tuaja. Cilat janë karakteristikat apo veçuritë të cilat e karakterizojnë shoqërinë kulturo-artistike Dardania? Ose, për mos me kompliku ma shumë, na thoni disa dhëna rreth shoqërisë. Okej, po provoj sa ma shkurt, sepse vërtet një punë 24 vjeqare, po thëmë që bëbohën gati 24, nuk është edhe letë të përmblidhet gjithaj angazhim i gjitha saj armate që ka kalu përmes dyrëve të shoqërisë kulturo-artistike Dardania, e cila është themelu në vitin 1994. Thash është themelu nga celulat që unë vetë i kam përjetu, dhe më thonë kanë qenë celulat shpëndara në qytet. Më kujtohet, për shembull, disa kanë qenë në Hajm, azil Hajm, si thoi nëse shtëpi qendër kësi refugjatëve. Aty i kam zbulu 2 talenta, me një vend tjetër 2 talenta, kështu që duke vizitu, sepse kam pas rasin që t'jem në projekte ndryshme të integrimit për ta, edhe kam pas privilegjin që t'i njof edhe t'i zbuloj talentet edhe e kam pas atë përparësi. Edhe nga jo, dhe më thonë, i kam gërmullu me një vend edhe është themelu shoqënia në fillim, do thot, prej këngëtarëve, me vonë fillum, do thot, edhe me valle, po karakteristika jonë është sepse ne çdo herë kemi pas vegla muzikore, kemi pas orkestër, që kemi vallëzu vallet, me thonë live, si themi të na tash, këtë gjuhën e modernizume. Tek dikur ma vonë kemi fillu, dhe më thonë pas luftës, në 2007 kemi fillu me CD-ja. Deri, dhe më thonë, pinë 94, se deri në 2007, ne kemi çdo këngë edhe çdo valle është ekzekutu drejt për drejt. Është ekzekutu drejt për drejt. A ki gabu, s'ki gabu, s'ka pas rëndësi, kryesore, ne kemi kryer. Dhe thot, thash, për me folë për Dardani, vërtet, thash, neve i kemi bë disa projekte madhore, më të them kështu, i kemi grumbullu gjithë aktivitetin e veprimtarisë tonë në një libër, në një monografi, e cila është përkrah edhe nga Ministria e Diasporës, por natyrisht puna është bërë prej vetë neve, Dardanis, jenë grumbullu gjitha arkivat, edhe secili njeri, secili antar që ka hyrë shoqërinë kulturo-artistike Dardania është përfshirë. Ka pas vendat monografi, qoftë me këngë, qoftë me valle, qoftë me recitime, sepse në kuadrët tonë janë, domethënë, këngët, vallet, dramatizimet, recitimet, edhe natyrisht moderimet. Domethënë, në fakt, që ka qenë ajo e veçanta jonë, sepse nuk po them që s'ka edhe në vende tjera, ne i kemi pas të gjitha, kemi qenë të pavarur. Sepse për me bëni aktivitet, për shembull, dikush disa shoqëni nuk e ka pas orkestrën, ose nuk e ka pas fyllin, ose tupanin, ose i ka mungu diçka. Të ne kemi qenë kompakt, domethënë që nga themelimi, kemi qenë kështu natyrisht me batica, me zbatica, secila shoqëri ka vështirësitë e veta. Në kuadër Dardanis, deri tash kanë kalue mbi 1000 persona që kanë ardhur, kanë shku. Kanë kontribuar diçka me diçka në 24 viteve. Tash, momentalisht, jemi 60 antar aktiv, të cilët veprojnë sot për sot që janë aktiv, që mund t'i qesim në skenë, grupe ndryshme. Tash, po i përfshi edhe përvjetore ndryshme. Kemë bo defaden tonë, që i kemi përfshi disa valle dhe këngë që në ka marrë mendja, me të cilat janë shërby televizionet dhe mjetet tona në Kosovë edhe në Shqipëri.
edhe një CD me këngë kemi bërë për hir të punës në orkesës. Mandej më vonë, domethënë kemi marrë pjesë edhe në për festivale të ndryshme që mund të veçoj, sidomos ato që kemi pas mundësi me shku, është festivali Hasi. E kam pyetje këto cilat janë rezultatet me cilat krenohen ose me cilat jeni. Është mas e vërtet, janë këto festivale që fatkesish nuk po arrin me imrit gjitha, po aty ku kem pas mundësi me mri, më thonë, ne na kanë shpërbly, me çmim më të lartë, mund të them. 2012 kemi qenë në Hasi që kemi marrë 3 çmime kryesore. Çmimin e parë, çmimin për veshje ma dallume dhe valltare ma dallume. Edhe për më mri kulmi që mund të krenohemi, do thot na, është Gjirokastra. 2015, festivalin e gjithkombëtar, është Gjirokastra, ku natyrisht kemi marrë së bashku me edhe 3 shoqëni tjera, jemi bo bashkë. Më thonë, sepse normal, ne si Dadani e kemi pas hapësirën të veçantë. Veç na. Mi po duke pa edhe interesimin e disa shokëve, si Agronit edhe... Agroni ka qenë duket edhe shkolla vallëzimit ka qenë. Po, së bashku kemi qenë. Atëherë kemi bën një kompromis që të shkojmë së bashku, 4 shoqëni nga Zvicra, edhe thëmë, ka qenë një prezentim aq i denjë, se që ata nuk na kanë llogaritë se na do dalim aq origjinal, aq kompakt, aq masovisht. Asnjë grup nuk ka qenë më masovisht se na që ishim nga Zvicra, domethënë grupi nga Zvicra, edhe pse nuk kemi qenë konkurrent. Po unë personalisht si Dadani e kam pa kërkesën në, do thot, Ministrinë e Kulturës me konkurrim. Gjëja se diaspora nuk pas ka të drejtë me prezentu vlera autoktone, për shkak se ne vim nga një pjesë, domethënë janë disa kritere shumë të çuditshme, edhe tash jemi prezentu si musafir, jashtë konkurrencës. Ato janë. Mandej, kove të funit tash, më të them, se unë nuk po e zgjatoj më shumë, kove të funit tash i kemi bërë 2 projekte filmike, që kemi xhiru, domethënë e kem titullu Sofra e Diasporës, se diaspora ka një mori diapazonesh ndryshme, që e kem titullu Sofra e Diasporës, i kem xhiru 16 pika që mendojmë të plasojmë në për televizionet tona publike, edhe notarisht edhe private, e kemi bërë mrena në ambient mbyllëm edhe në natyrë. I kem përfundu ato projekte, tash pritet me plasu. Më thonë, ato janë që mund... Pak nga gjitha ato aktivitete që i keni bërë. Dhe më thonë, këto janë vetëm disa. Këto disa, se përndryshe mos të harroj të ceki, që është më rëndësi, nuk po thonë që kemi qenë e vetmja shoqëni që është prezentu në televizionin zvicran, shtetëror, zvicran, televizionin kryesor. Po thonë, 3 herë kemi qenë në televizionin zvicran, një herë për pavarësinë e Kosovës, ku kemi dalë me një valle të Hamza Sharit e kemi cek, kemi dalë me veshje të UÇK-s dhe kombinim me valltar, sepse vetë Hamza Shari ka qenë njeri i kulturës edhe muzikës. Skënderaj ka qenë. Edhe, dhe thot, masane ka qenë ku ka lujt Shqipëria me Zvicrën, kanë qenë futbol, ku kanë qenë, e kanë ndërlidh, dhe thot, aktivitetin kulturor me sportiv, kanë qenë edhe aty musafir, dhe më thonë, kanë bërë një program në lajme qendrore, ka qenë. Kështu që, thonë, këto janë ato aktivitetet me gjithse për të folë për 24 vite. Sigurisht, duhet shumë kohë. Duhet shumë kohë, kështu që unë... Shumë kohë, a jetë e njëjta pyetje për shoqërinë tuaj? Çka është karakteristike, çka është diçka e veçantë që ndoshta nuk e kanë shoqëritë kulturore të tjera? Karakteristikat e ne është se në grupin tonë, për herë të parë që kemi dalë për publikut, kemi dalë me grup të vajzave,
gjitha ato me qiftelia. Kjo ndoshta karakteristika që ka për çdo kon ka qenë shumë në befasi kur e kanë pa vajzat me qiftelia. Mergim më rritë me qifteli vajzë. Nuk është lehtë. Nuk është lehtë, po vullnet. Është rrallë. Kurse ne se shoqata në formu në 2009, na jem një grup i vogël lojë malsesh, që është janë Dardanat. I kemi në do pjesëmarrje këtu na për Zvicër, po jo jashtë Zvicër se s'pikena mundësit. Na përveç aktivitete kulturore na bëjmë ato sportive, organizojmë takime ndërshme me komunën me të tjerët, po edhe pas suksese nuk jem. Edhe ne kemi pas mësafer televizionin Zvicran, SFSFI, ka qenë manifest, pavarësisë, kemi pas radion Zvicrane, mësafer të ne, pikërisht ka qenë tema kulturës. Kemi marrë pjesë në Gjenevë, Qëri, në Lozon, me që ato që kemi pas, po mirë jemi paraqit. Normal vështirësi ka, kënaqshëm si jem kur, se mundohem gjithmonë dësha ma kvalitet. Thamë në edhe më herët e cekum që ka shumë njerëz që kanë kvalitet, po nuk angazhohen. Prapë thamë nuk o keq. Sa je i kënaqur ti personalisht me gjitha ato që i ke bërë deri sot ose i ke bërë deri tash? Po thamë drejtë, jam i kënaqur me ata që kanë arritur pasi kemi pas shumë vështirësi. Nuk o konë letë, me organizu 5.0, po rrethin, kur formu shoqata, në realitet të formu me pas takime me tujt, me ambasadën, me këqyrë, më ofru më ofër Zvicranëve, nuk o këtë cili fort e asojna të grupi muzikor. Po pom që pa grup muzikor, shoqata s'ka kuptim me ekzistu. Edhe fillum me formu grupin, me spore kënë fillu me 3 vetë, është jemi dikon 25-30. Edhe tjetër se ne kemë dikon 15.000, tjetë jemi 30. Tash deshta të pysh sa jeni të kënaqur të dytë, po mos jemi të ajeti me përfshirjen e trive ose fëmijëve. A jeni të kënaqur dhe sa? Unë jo, personalisht thamë drejtën jo, është ta keq që po thamë këtu direkt këtu ka se jo, pëse ka shumë trija të kujetojmë na, sidomos djemë nuk angazhohen. Ma shumë ka vajzat interesume se sa djemë. Kur të këqysh djemë, për fat keq, ma shumë i shef, vetëm ka futbolli, edhe rrugëve të shëtit, që në dukurim jashtëzakonisht e keqe. Ajo ti kanë këta futbollistët tanë që janë bo yj këtu në Zvicër, Shaqiri, Shoqatat, atjerë, tash të rritë po dojnë me u bon si ta. Po prindë do të me lërsu thmine vetë, do të me ditë prindë me ofru pak atë rrugën ka me shku thmilë. Aje shë, gjithë prindë shë thmine vetë, që ka mund me rritë, cilën cilë ose që ka mund me rritë. A vetë shkollimin, a rritë sportin, a muziken, a kendimin, a vazhdimin këtë adinë. Prindë është aj që do të me dhonë thmisë vetat, kahjen ka të shkaj. Unë mendoj që nuk është aq sa duhet për kujdesja e prindit për ta orientuar të riun. Nashta dikush komun keq kuptu kur të dëgjojnë këtë shoh, po me të vërtet ashtu është. Është për fat keq është kjo, po. Shefqet? Ne si na nuk e kemi atë problem shumë, sepse janë të interesuar, domethënë bile mund të them lirisht se kapaciteti që e kemi nuk na lejon për më shku mos zgjënu më shumë. Po e ceki në përparësi që e kemi në venditur, edhe pas kaq viteve, prej Dardanis ka ndalë edhe 2 shoqni tjera. Sepse neve nuk na zika hapësira, domethënë unë më kujtohet një herë i kom pas 24 çifte. 24 çifte do thotë nuk ka binë që të zë. S'ka as vend, as nuk ka sepse ti rinin dush me qitë në valle. Ai do të me tregu vetën që mëson më rana një viti, që të mos na i majmë festat kombëtare, festën e flamurit, gjithsesi festën e pavarësisë Kosovës, edhe natyrisht aktivitetet tjera që bëhen që bëhen kemi pas. Do ta keni edhe për këto një pyetje. Sa jeni të kënaqur me përfshirjen e të rive? Dhe a jeni të kënaqur? Sa?
Po, ne jemi të kënaqur me përfshirje, po flas në atë rrethin ku jetojmë ne, sepse janë të interesuar, si tha dhe vetë edhe ajeti që natyrisht se djent ma hezitojnë, po na nuk kemi atë shumë problem me përfshirjen e trive, sepse ne dalëm terren, punojmë. Do thotë ne shkojmë familjeve që i dim kështu që i njohëm, edhe i marrëm edhe problemat që janë në rrugë. Nuk na pengon ajo. I marrëm edhe njerëz që janë problematik. Për shembull prej shtëpive korrektuese që i kanë Zvicrant, ata na ftojnë neve, na thonë, a ka mundësi me pru një djalë, sepse është shqiptar, po është i pak. Por në këtë aspekt ka talent ose ka vullneti. Jo, ka nevojë, ai do thotë pak në kulturën e vet, traditën e vet mu shoqënu. Edhe ne nuk e kemi refuzuar asnjëherë, përkundrazi, edhe pse ka qenë ndoshta edhe problem pak derisa është adaptu, po nuk i kemi refuzuar asnjëherë. Domethënë, për momentin na nuk e kem atë problem. Si thash edhe më parë, prej Dardanis kanë dalë edhe 2 shoqëni tjera, 2 shoqëni kulturore, sepse nuk na zinte ambienti. 24 çifte nuk na zinte asnjë sallë koncertit nuk na përballoi, kështu që tham çore tash na jemi po shtëpi e madhe, si në vllazën kur dohan vllazë. Kur dohan vllazën tash burr, është peshen edhe vetë, se kanë atëherë jemi dashëm qetë, shumë, po më doj, nëse dikuj nuk i ka pëlqyer, natyrisht se kontributi me vite në një vend, natyrisht se nuk është edhe aq lehtë me ja kthy shpinën, po megjithatë jemi pajtuar dhe tash ekzistojnë edhe 2 shoqëni tjera në venditur. Domethënë janë produkti i Dardanis. E treta është me një kanton tjetër, që është duke funksionuar që në 2 vite, domethënë në fakt 3 tash janë, 2 në venditur, një është jashtë venditur një kanton tjetër, do në fakt 3 produkte prej Dardanis kanë dalë, prej asaj do thotë që jemi kyç. Edhe qëllimi është që vërtet si tha edhe ajeti që të rit mos t'i lëmë rrugëve, ai është ai synimi kryesor, nuk është ndoshta edhe synimi shumë me aftësu se ka disa që lindin veç me një këmbë, mos them këto në atë kuptimin, nuk mundesh me bë dikonin me zar ndaj valltar ose ndonjë muzikant, nëse nuk ka talent, edhe nëse nuk ka dëshirë. Vullnet. Do thonë shkon gjithçka me vullnet. Mirë, po na nuk jam shelëm den askuj. Sa jeni original në veprimtarinë tuaj ajet? Apo thjesht merrni këngë ose interpretime nga këngëtarë të ndryshëm, apo jeni original në atë punën e ju që e bani? Me qenë original është vështirë në atë aspekt, pasi se kem ato kushtet që është do të me pas, mundohme me qenë, po nuk mund pa marrë dikon diçka. Edhe nëse shoqat, edhe e kom bo në kom pikrisht që e kom kushtu shoqatës, e këna kom si grup, aja që është originali e unja, për një shë e këngë i marrëm e këngëtarëve të ndryshëm, edhe i këndojmë, i mësojmë, këndojmë, kurse me tekste, me melodia këto, vetëm një që e këmë kushtu shoqatës. Ku performoni ma shumëti, ma shpesh, me çfarë raste, me çfarë... Apo nuk keni caktuar diçka? Po caktuar nuk kemi përveç festave tona që kemi, që i mojmë gjithë festën e flamurit, pavarësinë e Kosovës, ditën e mësuesit, festat e qershorit që me të vërtetë tham shumë më rëndësishme me festu festën e qershorit se do një festë tjetër, pasi do më qershorit se dimë çlirimi i Kosovës. Kjo du me pas në dimenzion më të madh se 17 shkurti. Mu festu më madhe, po ka qëllu verë, qershorit njerëz dalin, dhe kështu që kemi provu 2 herë kemi organizu, po pak publik. Pak. Ama festa tjera mirë. Kështu privat, kam dëgju se ka shumë shoqata, shumë shoqëri, cilat ftohen në hengje private, darsma, e tjera dhe performojnë edhe aty.
Kam ftu grupën e vallëzimit, pasi unë me vallëzim nuk mirëm, është koreografe Lami Stogo, ai mirret me koreografi, na kanë ftuar për ahengje ndryshme, kanë shku, kanë vallëzu, po. Kurse me këndu nuk kemi shkuar. Shefshet, ku performoni? Tena është pak sa ma ndryshe, për shkak se, si thash, me që i kemë gjitha zhanret, ne performohemi, do thotë, ose prezentohemi para Zvicranëve, mas shumëti, ato e kemë atë plusin e madhë, ata naftojnë në për disa projekte ndryshme, natyrisht duke përfshi edhe koncertet edhe festat tona kombëtare, por as jetëseke në hegje private. Në hegje private, jo që diçka, po jemi jashtëzakonisht veçantë, s'po them që s'ka, ka jashtëzakonisht mjaft, po kompakt, e ki pak ma vështirë mi pas si kur të ne. Të ne i ki me valle, me ahengje familjarë tonë që bëhen dasma, zakonisht me sula, me të pana, të mëhon ato i kemë, ato mundësit, edhe na shkojmë komplet. Me valtar, me zula, me të pana, edhe plus me kam. Edhe plus ndoshta si organizator, ose si të hengut. E marëm edhe atë përgjësi, dhe më thonë, komplet jemi të pregaditën edhe inventarja, shumë interesant, në shah këtu në studioja e kërkon teknikën e vetë, po edhe në këtë aspekt nuk qalojmë. I kemi gjitha me zmadhimet tona, me kamerat tona, me, dhe thët, edhe teknikën e kemë, dhe thët, tonë që mujmë kemë mundësi. Nëse ka nevojë dikush. Po, që ka dikush nevojë. Vënë dispozicion. Jem dispozicion me fotografime, me xhirime, me gjitha, dhe thët, ajo është përparësia jonë, më thëmë, është fatbasi që... Pyetja që i thash ajetit, sa jeni original në punën të muaj? Atë jemi pak fanatik, në drejtim. Unë personalisht nuk lejoj që balsamot folklori jonë. Qpesh, këta përmenëm pare violinën. Violina është një instrument jonë që përdorët në përvoda, po unë nuk e preferoj shumë. Unë kam qef gjithë shka originale me qenë. Tash në kuadrë të orkestrës sonë, falë këtyne burrave që i pam edhe i dëgjum, dhe thëtë, kemë ba këngë tona. Dhe më thonë, me tekst, me melodie, me gjitha, i kemë spaku një 7 këngë tona originale që janë prodhim i Dadanisë. Natyrisht se na duhet mi këndu ose mi përpunu edhe këngët e parve, që të mos të këngët e vjetra që janë kënu të shaherëve të vjetër. Pikrisht në këtë otë nuk kam leju balsamime, dhe më thonë, është tipike, originale Shqip. Edhe është një fenomen i imi që e kam cekë si cili që vjen, asë një valtar. I Dadanisë nuk gëzën me valzu talava me veshje kombëtare. E ka ndalume. Në atë moment që... Dhe nuk shkan, nuk... Ja. Ta vret synin, ta vret veshje. Kështu që i kemë do regula shumë interesant të veçanta, ndashta dikujt nuk i pëlqen, po ne jem ashtu si jem, kujt i pëlqen, i pëlqen. Dhe thotë të na mundohemi, po thamë që na mujnë me qenë perfekt, po mundohemi të jem sa më original. Shikues nderuar, ju preferoj që të ndjekim një pikë muzikore nga grupi Dardania, përfaqësuesit e cilit është edhe Shefqeti sonte këtu. Kthehemi pastaj më vonë me bisedën me mysaferët. Hajde të rrimë se të kam motër, mere durësin dhe tiranen, se në kështu e gëzojnë ananen. Unë traspeje dhe gjakom, drenit lape dhe rrugom, vjen dhe gjojnje Mitrovica, ka qaniku e
Kamenica, vjen Gjilani, vjen Prishtina, Ferizaj dhe Krina, e kështu në kajdo se bashkëtrina. Edhe krujen këtu t'maftoni, qovni lajmin e Shoqatat, te pelene malla kaster, haspir dit kuksin me thirr, unë traskore që në me rethin, raste tove në gostivarin, trasun qinin vetivarin, Bujanos që vjen Presheva, Suare ka Malisheva, e tonë kodho kod podujeva. Kam thirkusi, o te grude dhe malsi, kam thirdiren ore strugen, mere leshen dhe puken, vjen qamria, vjen janina, ljubnat ljubs bashku do të rina, manastirjo mi ka që fjall, gjithsesi unë ka me ardh, Gjithsesi unë ka me ardh, se për kush mallim ka marrë, por një beshka thone ki. Erdoj kur te ju do t'ri. Mos harroni shonin vlor, shonja vlosh një porosi, një flamur ta merr në gji, e pravdhozer edhe motra, e një këtu se na tret votra, një kuror bashta që ndisim, një flamur pa yll ta ngrisim, ne të merr vesh bota ma.
kem dhane. Lutën me armikun, kun as kemi nal. Lutën me armikun, kun as kemi nal. Besa falqat kuqe, sfitohet liria, Pas kësaj këngë të bukur të ekzekutuar nga grupi Dardania, i kthehemi temës qendrore të emisionit tonë të sonetëm, i kthehemi odës së mërgimit. Si është interesimi i mërgjimtarëve për performancën e juaj, për paraqitjet e juaja? Interesimi, po mendoj, i mërgjimtarëve tonë njëherë. Po të ne është interesimi jashtëzakonisht i madh kur të vinë festat, kur të kemi festat tona kombëtare. Kemi me të vërtet publik mjaft, na respektojnë, na nderojnë, as më asi. Se desha me cekë një që përmend edhe para folsi punën e kësaj fenomenit tallava. Ma le që nuk e preferojmë më vallëzu ato ku ushtrojmë apo në koncert, po na edhe këngëtar që i ftojmë, ju tregojmë me kohë që tëna tallavoja nuk përdoret as në koncert, as në ushtrim, as gjekun. As në festat 8 mars që organizohet për krah, ato nuk e lejojmë këngëtarën me krah. Mundohemi gjithmonë me qenë tipik të pastër shqiptar. Original. Sigurisht se për gjitha këto aktivitete duhen edhe mjete, përveç kohës që e cekëm më parë. Nga i siguroni këto mjete? Dhe po e vazhdoj edhe më të tje edhe pyetjen tjetër, a keni ndihmë nga dikush, qoftë moralisht, qoftë financiarisht?
Po, natyrisht se baza financiare është një shtyllë kogje e rëndësishme për ta zhvilluar aktivitetin domethënë kulturor, sidomos të vizër. Bazën fillestare ose atë fillim që kemi si bazë kryesore është antarësia të na. Është një antarësi shumë simbolike, prej 180 frangave në vit, çdo antar detyrohet me pagu antarësinë, domethënë është rregull numër 1 e kemi edhe në statut, sepse ne punojmë bazë planit të rregullorë dhe statutit. Më thonë, aty janë letrat qelë, si cili i den i lexon edhe si cili t'japëm me veti me lexu, çka ka obligim ndaj dadanisë. Në çato mjete kanë të drejtë, të gjithë antarët të mirat që të bëhet, qoftë në shëtitje, qoftë në rendë, më thonë, është obligim i dadanisë. Përkrahje kemi edhe nga sponsorët e mëdhenj që kemi. Mund të them që unë i kam përcjell edhe shumë shoqata të tjera, edhe jam marrë në përfundim se më shumë se që kemi ne sponsor s'ka asnjë shoqëni, nuk e di arsyeën, ndoshta është arsyeja angazhimi jonë pak më i gjallë ose edhe suksese që keni kohë, sigurisht. Edhe ndoshta edhe na nuk kemi nejt shumë dur kryq, i kemi trokit ndër si cilit, i kemi thënë që ne po e bëjmë këtë punë, po na duhet mjete. Ne valltar të na, një valltar i ka 10 par garderoba. Tash merreni me men sa mjete janë domethënë veç garderoba të na. Tash nëse nuk na ndihmon biznesi se diaspora këtu, atëherë normal se do të kemi vështirësi në veshje, në prezantime ndryshme, në shëtitje, në gjirokastër, më thonë, në për festivale ndryshme, më thonë, këtë edhe baza materiale ta imponon aktivitetet, zgjerohesh, thonë një fjalë për përvore shtrije, kam sa ke jargonin, apo se thonë të në mbulesë. Edhe këtu në kulturë, është fakt që buxheti ta imponon edhe shumë gjëra. Ndërsa ndihmë nga shteti zvicran ose nga shteti jonë ose shtetet tona nuk... Ja, ndihmë nga shteti jonë nuk kemë fare, më thëmë, për pas librit monografik që i ka dhoni pjesë shumë simbolike, po ne jem falimderus. Pa më parasysh, sa i ka dhoni, edhe nuk pëtu me cek të sa shumë e nësi, sa nga ka koshtuar nuk i vjen as 10%, të më thonë, shpenzimeve që i kanë mbulu ata. Që i kanë mbulu ata, po ata kanë marrë pjesë. Mirë që i kanë marrë, mirë. Unë mburëm që është emri tyne, beleja, ku më thonë, hapësirën shumë të madhe aty, që ata janë, dhe thotë, pjesë marës. Kurse shteti i Shqipërisë, edhe pse kemi kontakte jashtëzakonisht me ta, neve na ka, që më thonë, na ka shpërbly me pjesëmarrje në samitin e vitit kalum që ishte. Do të thonë, ajo është një shpërblim. Për neve një çmim me njohje për angazhime për punë. Kurse shteti zvicran për pas subvencionit që na jep për lokal, nuk kemi kështu ndihmë direkte financiare ose natyrisht moralisht ata na përkrahin. Vjen kur të thirrëm kryetarin e qytetit, ai na vjen në përfesta tona. Nuk dia guxoj me cek, është shumë interesant në që 2 vjet luftojmë për një vend, edhe pse nuk është kjo temë, po du me ndërlidh. Një deputet, sigurisht. Po, për me ndërlidh me... Sigurisht, pse jo? Për me ndërlidh me aktivitetin e lishmëri me zvicranët, ne kemi bërë një kërkesë që 2 vjet jemi duke u shtyë dhe kemi fituar të drejtë, me ngritë shtatore në 9 Terezës në Vinditur. Edhe e kem rrit atë qëllim, atë synim, sepse unë vetë kam qenë këshilltar 2 mandate para disa vite, më thonë 8 vjet, në këshillin për të huaj, që është një dhomë e veçantë në qytetin e Vinditurit. Edhe tash menojmë, dhe më thonë, projekti jonë i arshëm është realizimi i shtatorës e 9 Terezës midis qytetit Vinditurit, vendin më të bukur që ekziston na kanë leju. Më thonë, ky është ai bashkëpunimi me ta që kemi pas, ose ndihma, për neve është një ndihmë shumë e madhe. Edhe ajo. A keni ndihmë nga dikush për krahje
qoftë edhe në formë sponsorime, si thashe fqeti. Po na, të ashtu është jo... Apo sigurisht edhe fillimi një herë duhet... Na jem të vëzhel, thash, na jem shoqatë shumë e vogël kundrej Dardanëve, po të ne kemi antarësin, po kemi na shumë të vogël karshi Dardanëve. Jem pak, po pak a shumë fitojmë për këtyne hymjeve të koncerteve, kurse sa i përket komunës, përveç sallës që na kemi dispozicion. Sa duket se nuk keni antarësie, keni... Po kemi, po jo të knaqshëm me antarësi sa kemi. Aha. Edhe antarësia në shoqatën tonë është jashtëzakonisht e vogël. Jo atë sa duhet, ndoshta interesimi apo këta dijen, që është kemi vendosur na status, dhe na kemi punojmë me status shoqatës që kemi. Përveç sponsorëve, natyrisht kemi sponsor, po jo shumë. Po kemi, çdo herë kemi 3-4 sponsor, 5 sponsor kemi. Çdo vetë që paguajnë. Kurse sa i përket komunës, ato ku jetojmë kena përveç sallës ku bojmë ushtrime na, kemi edhe dimnit sallë në dispozicion për me aktivitete sportive. Edhe ato kemi falas për komunës, plus edhe çdo vit na ndihmon me shumë simbolike të parë. Se shoqat. Si është, si të them, dy pyetje me një, si është struktura e antarëve? Ka ma shumë të ri, apo të vjetër të moshuar, dhe është interesant nga cilët rajone vina që, apo janë të koncentrum, shembull, pasi ajeti është nga Drenica, gjithë antarët ose shumica për tyre janë nga Drenica. Do të ishte interesant për miqtë. Jo, përkundërzi kemi për shumë visëv, për gjitha visëv kemi antarë. Mos me cek tash me qytete, po kemi për gjitha anëve. Mas pak të thuj për Drenicave, së dhe me fëmi. Shë gjithë tjerë që janë jashtë. Kemi Kalugina, Tetova, Kumanova. Shumë visëv. Shefqet, të ju? Po e njëjtë është edhe të ne, dhe thotë që nga fillimi, dhe më thonë, ata antarët e orkestrë kemi qenë një krahu. Është mas e vërtet si tha dhe e pyetjen që e bëre. Mi po me vonë janë kysh nga gjitha vizet, dhe më thonë, tani për tani kemi nga gjitha rajonet dhe Kosovë, në flasëm, nga Shqipëria, nga Macedonia, nga Lugunia Prashevës, dhe thonë, jemi jashtëzakonisht universal. Plus asaj, të na nuk njifën as me feja, as me regjen, as me dekan derën qelë. Gjithë se cili, edhe pse ka dikon që seleksionojnë jo krahinë, jo, të na nuk ka seleksionimit e tila, dhe thot janë nga... Vetëmi kriter është talenti dhe dëshira. Talenti, dëshira, vullneti. Vullneti. Ajo është. Kështu strukturat e moshave? Struktura moshave tash, ne kemi 3 grupe vallëzimeve. 3 grupe, fëmijëve të vegjël, të mesmit dhe të mëdhajt, edhe orkestra. Me thonë orkestra, kjo që po këtu para nesh, është tash grupë mosha ne i kemi do për shembull ata të mëdhajt që vallëzojnë janë prej 16 vjetë deri 20 disa po bon për mu fi u mu matu, dhe thoni po e lojnë, normal, se na që është tradicionisht. Një të dokuria. Po, është dokuri normal, edhe na e dim, e fiju pa, tani dije që nuk e ki gjatë atë. Shumë rallë ndodhë që të vazhdoj një qift me tutje. Në 16 deri në 13 është një grup tjetër, tani në 13 të poshtë deri në 7 vjetë është grupi i fëmijëve. Edhe normal orkestra janë grup është mosh deri në 60 shtyrë të më thonë mosh tjetër. Si e shif një ardhëmërinë e Dardanisë? është pak sa problem me prognozu edhe mas shumë të që e mbrëngos, që pas nesh që vazhdoj aktiviteti edhe Dardania të jetoj me vite, po kam një shpresë paksa, sepse gjenerata e shof, gjenerata disa që i kemi kalit ne, më thonë që i kemi punu me vite, i shof një grimcë, se them arsyes, se ata do të vazhdojnë. Edhe
Edhe unë mendoj që nëse nuk vazhdohet, do të ishte një dëm kozë i madh. Një mëkat i madh. Një mëkat i madh për punën që kemi bërë, domethënë, edhe gjithë këtyre aktivistëve në diasporë që janë, po shpresoj se do të vazhdohet. Pse duhet të vazhdohet a jetë? Pse një i ri në Zvicër që është rrit, që i ka gjitha kushtet të zgjedh, pse duhet ta vazhdoj me këngulje këtë traditën e këngëve dhe valleve shqipe? Çdo popull e mbron kulturën e vet, traditën me fanatizëm. Edhe unë thanë gjithë, thamë gaja që ata që dëshirojnë më mirë me aktivitete kulturore do të së rëndë parë të arrujnë traditën dhe kulturën. Ajo është ajo që do të rritë të arrujnë kulturën, traditën tonë dhe të ecën përpara. A mund ta vazhdojmë ose ta shtymë atë që e kemi vështirë dhe ta themi ne këtu asimilimin ton këtu në Zvicër përmes këtyre aktiviteteve kulturore, ndoshta më shumti përveç shkollimit natyrisht të fëmijëve në gjuhën dhe traditën kombëtare. Përkundërzi ne me këto aktivitete ne e largojmë asimilimin, sa më larg. Integrimi veç ka ndodhur. Çdo kun janë të treja ose të punu në përvena kyqe, kemë diplomume, ku ta dinë ato. E kjo është ajo që asimilimin e largojmë, sa më larg. Nëse ne nuk mirremi, këta apo gjitha këto shoqata që ekzistojnë nëpër Zvicër, atëherë asimilimi vetë troket nëpër derë e familjeve. Ne e krisht është kjo ajo që ne po mundohemi ta bëjmë. Mos lejojmë asimilizëm. Shefshet? Po ashtu mendoj edhe unë, do të thotë që këta shpesh bojnë projekte kundër të integrimit, do thotë jo kundër integrimit, por për integrim. Në fakt i bjen kundër asimilim, ne e thejmë në atë kuptimin, ne e dim që është ashtu. Do thotë qëllimi jonë është, si tha dhe jeti, që rinia mos asimilohet, natyrisht se këtu rritër shkollohen e gjitha, po megjithatë duke lënë një gjuhën kombëtare, ai patjetër do të më trashëgojë edhe fëmijës vet. Thotë gjeneratët që po lindin këtu, edhe unë shpresoj që do të jetë ashtu, që të bartët kjo traditë, kjo kulturë, edhe të gjeneratat tashme, që mos të humbimi këtë totalisht si shumë. Edhe pse sot mundësit janë, do me thonë, ma të pakta të një asimilimi, sepse kontaktet janë më të shpeshta, rrugët janë më të shpeshta, lloj-lloj mënyrat komunikimit, rrjetet sociale, çka di unë, ndoshta ja ndihmojnë pak këtë që ta shtyjmë sa më shumë këtë asimilim që po e shojmë. E di se kishim mund ta vazhdonim bisedën në pakufi, sepse keni ju çka flesni, po kam edhe unë çka pyes, mirë po fatkeqësisht e kemi edhe ne kohën e kufizuar, nuk duhem të mërzisim edhe shikuesit dhe miqtë e Odës. Sigurisht se gjatë gjithë kësaj kohe ka diçka që nuk kam arrit, ose nuk kam ditë t'ju pyes, ose atëherë urdhoni diçka që kishit me thonë për ju, për shoqërinë tuaj, për miqt, po edhe për miqtë e Odës dhe shikuesit e televizionit tonë. Jo, unë s'kisha me shtu shumë, besoj që elaborum jashtëzakonisht, unë personalisht ju përzoj për misionin, që të mbahet kë trend, që të vazhdohet me njerëz ndryshëm, fushave ndryshme, nuk do të thotë se vetëm kultura ekzistojnë edhe zhona tjera, do të thotë sporte, politike, pse jo. Po me që jemi në atë kulturës, kësha thonë, kultura është një ambasador shumë i rëndësishëm në vendin ku jetojmë. Prandaj më shumë neve na njohin veçantë përmes kulturës sesa përmes politikës, edhe përmes sportit, si këtë edhe më herët. Prandaj unë s'po e zgjas më shumë, po unë dëshiroj juve suksese në misionin tuaj, kurse popullit shqiptar të kisha lutë që kyqen në për shoqata ndryshme, atë shoqatat më të afërt që i kanë, shoqatat kulturore, të hecin shqip, të vazhdojnë shqip.
Ajet? Unë jam mendimet me Diçka që shëqetin. kom harru të pyes, ndoshta që është me rëndësi. Po tema dalin ndryshme, bisedat mund cilin biseda ndryshme, po unë mendoj që atë thelbën e temës unë mundum që si ta shturëm këtë emision. Shpresojmë që herë tjera do të bisedojmë edhe më gjatë ose diçka më të re, edhe unë kisha apelu të gjithë shqiptarët me të vërtet bashkohen. Rreth shoqata kudo që janë. Pasi tash vetëm shoqatat në për Zvicër, edhe bëjmë diçka për këta të ri. Të thamë se Shevqeti ka ardhën në vitin 83 në Zvicër. Konstatuam edhe se jo vullnetarisht, jo me dëshirë. Jo. Dhe se tonë kohën duke menduar se kur do të kthehet. Kur do të kthehet Shevqeti në Kosovë? Unë kam pas më kthyme një herë pas luftës. Po duke parë situatën që nuk është në përmirësim e sipër, politika duke zhvilluar jo dhe aq favor tonin, endes me janë plotësu ato ambicie që i kemë pas si cili shqiptar që tjetë lirë, që të zhvillohet, që të bëhet Kosova si Zvicër, që të kemë kushte, sepse po hënë me anketet do të zgjerojmë emisionin, kështu që ka fillu kohëve të fundit një lloj hendekun mes mërgjimtarëve edhe vendorëve, më të them në atë kuptimin, sepse ne jemi gjithë vendorë, po pranaj është duke u thellu kohëve të fundit, nuk e di arsyen, ju kemi nal mjetet, ndoshta ose nuk e di qëllimin asnjë, po është një falloj hendeku, kështu që përderisa nuk përmirësohet që ajo nuk di kur do të kthejmë. Edhe pse kur je ardhën këtu, ke ardhën me një mendim se do të kthehem. A jetë njëjta pyetje, kur do të kthehesh në Kosovë? Njëjtë unë, vështirë. Nuk muj me paramendu. Unë gjithmonë mendoj që një ditë do të kthehem, po kur është vështirë. Nuk po ceke ato që i ceke paraforcet me do gjana, po shpresojmë që një ditë do të bëhat mirë. Me këtë shpresë quajnë edhe të Shevqetit, dëshiroj ta përmbyllim këtu emisionin tonë. Unë do të thosha vetëm se shoqatat kulturo-artistike si forma të organizuara të mërgjimtarëve kanë luajtur rol shumë të rëndësishëm në jetën e mërgjimtarëve, në shfrytëzimin e dobishëm dhe kreativ të kohës së lirë dhe kanë ruajtur vlera dhe tradita kombëtare. Unë ju falenderoj shumë edhe një herë dhe shpresoj se do të shihemi prapë në emisione dhe në vende tjera. Shikues të nderuar të televizionit Syri Blue dhe ju miq të Odës, këtu po e mbyllim edhe edicionin e sotëm të Odës së Mërgjimit. Shpresojmë të keni ngelur të kënaqur me temën të cilën e trajtuam sot, si dhe me mysafirët që patëm në studio. Mbetemi me shpresë gjithashtu se do të takohemi edhe javën e ardhshme në të njëjtën kohë këtu në Odën e Mërgjimit në televizionin Syri Blue. Natën e mirë dhe mirupafshim. Sa herë kam një fjallë edhe mua e betë, beshon edhe të vetë, thësha i lumiaj që është në mërgjim, kurse m'ka shku menja se jam konë gabim. Kusha në gurbet, atu i kush e pin, kishe të boj pak pare, zor me u këthy në shpi. Munin dhe takatin, oj kom lon dhe t'huj, tash jam thy të shpia, po s'poj vy kërkuj. Munin dhe takatin, oj kom lon dhe t'huj, tash jam thy të shpia, po s'poj vy kërkuj.
nisat Ko ka shkru me u kënaq Mos me u borat Gurbeti I shkon Vend për me boseri Me ti prish kretin e revat E me t'lon gjyshin njeri Kusha ne gurbet Atu I kush e pin Kishe t'boj pak pare Zor me këthyn e shpi Munin dhe takatin Oj kom lon dhe t'huj Tash jam këthyt e shpia Po s'poj vy kërkuj Munin dhe takatin Oj kom lon dhe t'huj Tash jam këthyt e shpia Po s'poj vy kërkuj Tash jam këthyt e shpia Po s'poj vy kërkuj